Serbia ma në fund të pranoj faktin që Kosova është shtetë dhe të ketë një qasje normale nda institucioneve të Kjo Republikës është çfarë së duhet të Kosovës, ndodhë, gjë që pak. nuk e banë sepse është interesi dy shteteve, është edhe interesi Serbisë. Jo vetëm për këto, por edhe shumë krime tjera, kontrabanda, kalimi kufirit e shumë krime tjera, droga e gjitha tjera që mund të jenë më të vogla që shpesh nuk zonë vend në studiot tona të debateve, sepse si u vjerendi. Sa i përket asaj, po ai kështu formalisht ka mund t'i plotësoj kushtet, dhe jam i bindur që formalisht i ka plotësu kushtet, mirë po institucionit korrektuese nuk e kanë vlerësuar mirë rrethonat. Si kanë vlerësuar mirë Si kanë rrethonat. vlerësuar objektivisht rrethonat. Sepse ai mund t'i plotësoj kushtet formalisht në aspektin ligjor, Ku kanë nëse ligj gabuar avokat? kanë gabuar sepse nuk i kanë vlerësuar mirë edhe drejt rrethonat. Dihet se sistemi i burgjeve funksionon bazë të riabilitimit, të risocializimit dhe është një farë programi individual për secilin, është një farë historiku për secilin burgosur, edhe ata pastaj e shohin historikun e tij se sa është bashkëpunës, se sa a ka ndaj mos disiplinore brenda burgut, ai ka respektuar vikendet dhe ka mundësi që fatanajri dhe gjitha këto në dosjen e tij që Kornburg e ka post pastor, ka qenë i ka kje ka kry krejt detyrat që është dashur të kryjë në burg edhe ka kriju një përshtypje të organet atje të shërbimit korrektus se ky njeri është ka arë në stadin e risocializimit dhe tash mund të trajtohet në një institucion tjetër që është gjysmë të hapur. Mirë po, faktikisht ato kanë gabuar në atë perceptimin e tyre dhe krejt këto pastaj kanë ndodhur për pasoj e mos vlerësimit drejt të Duhet rrethonave. t'i jap dikush Unë mund përgjegjësi në këtë po rast? dëgjoj të paktën përgjegjësi morale duhet të ketë. Nga kush? Sepse Në po çfarë rang nga po themi të funksionimit gjithmonë është shoqëror? mirë, dëgjoj, gjithmonë është mirë që drejtori i shërbimit korrektus me që saj mund të jetë një punëtore i zelë shumë, së mund të bi përgjësia direkte, mund të këtë mos këtë qenë fare në djenie, asë implikun, gjithë se është mirë që dikush tja përgjësi në rastet e tila do të japin përgjësi ose do të japin dorëheqje njerëz që janë në kryt këtyn e institucionave, sepse dikush ka qalu, nga varësit e tyne ka qalu, dikush si ka vlerësu drejt rrethonat edhe si ka vlerësu objektivisht edhe kemi pastaj pasojat të cilat i pom, ose cilat na u shfaqen më vonë. Gjithë se unë prapë mendoj që ai ka mund të kry krejt burgun, edhe prapë të dalë të kryjë ndonjë krim. Kështu që si ave fajn krejt shtetit, thjesht ai është një person që është konfrontues, dihet çfarë është, me prirje çfarë i ka dhe shteti shpesh nuk mundet deri në detajin e fundit me imagjinu. Unë kam frikë se ky rast do të bi edhe do të psojnë shumë njerëz se të vërtet tash e meritojnë me dalë një institucione gjysmë të hapur ose t'i gëzojnë Duhet të benefitet ketë e një analizë burgut, psikologjike të t'i personave. gëzojnë benefitet e burgut dhe tash institucionet shtrëngohen edhe njerëz nuk arrin me realizuar ato drejtat, për shembull lirimin me kusht, Kusht. ose lirimin e parakoshëm, ose vikendet, ose benefitet tjera, nga frika se ka ndohë tash një rast si i fatan hajrizit dhe ne nuk gëzojmë, tolerojmë, kanë efekte të këshia, dhe më thamë. Po ajë gjalli për që suqu